Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 në RTK. Këtë edicion e nisim me lajmin e fundit që vjen nga Prokuroria e Shtetit. Pra, Koordinatorja Nacionale për Zgjedhje, Laura Pula, njofton opinionin se Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës dhe Prokuroritë Themelore janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore për të gjitha rastet që kanë të bëjnë me procesin zgjedhor. Për shkak të rëndësisë së hetimeve konfidencialitetit të procedurës, informata që kemi në dispozicion aktualisht nuk mund t'i ndajmë me publikun nga se mund të dëmtohen hetimet, thuhet në komunikatën për medje. Në qendrën e numrimit dhe rezultateve ka nisur rinumrimi 494 vend votimeve. Deri më tash me vendim të KQZ-s janë rinumruar 506 vend votime, po ashtu është bërë ditur se Prokuroria Speciale e Kosovës ka nisur hetimet për një numër votash të ardhura nga diaspora. Mbi 22.000 zarfe nga diaspora janë aprovuar, kurse më shumë se 9.000 janë refuzuar. Demokracia në veprim vlerëson se proceset e zhvilluara deri më tani në qendrën e numrimit dhe rezultateve kanë qenë në përputhje me legjislacionin përkatës, por janë zhvilluar me ritëm të ngadalt. KQZ duhet me domos të ndërmarë hapa për rritjen e kualitetit të trajnimeve, apo edhe të krijohen mekanizma për ndëshkimin e komisionerve të cilët si rezultat të gabimeve pa dashje ose të qëllimshme, kanë deformuar vullnetin qytetar dhe në mënyrë indirekte kanë ndikuar në vonimin e procedurave pas zgjedhore deri në certifikimin e rezultateve zgjedhore, thuhet në komunikatën e demokracisë në veprim. Në këtë to momente do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e në KQZ. Votimeve nga 494 është numri për gjithë shtyre dhe që u takojnë komunave të ndryshme të Kosovës. Arsyet e rinumërimit, siç e kemi bërë të ditur atje, kanë të bëjnë me bartje të gabuar të votave në formularin e subjekteve politike në 35 votime, pastaj bartje të gabuar të votave në formularin e kandidatëve në 6 votime, në 370 vend votime, kandidati apo kandidatet kanë më shumë vota se subjekti politik, edhe në 83 të tjera subjekti ka vota, ndërsa kandidatet jo dhe anasjeltas. Po ashtu, në këtë qendër, shërbimi votues i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është duke vijuar me procesin e vlerësimit të rreth 23.500 pakove të supozuara me fletë votime që kanë ardhur nga jashtë Kosovës. Si pas të dhënave më të fundit, janë hapur 25.153 pako të supozuara me fletëvotime, prej nga kemi të aprovuara 29.087 zarfe me fletëvotime dhe 11.820 zarfe të refuzuara. Arsyet e mos aprovimit të tyre janë të ndryshme dhe janë si në vijim. 5.078 zarfe janë dërguar nga persona që nuk janë regjistruar si votues jashtë Kosovës, 3.836 zarfe janë dërguar nga persona që nuk kanë arritur të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës gjatë periudhës së aplikimit, sepse nuk kanë dëshmuar kriteret ligjore. 908 votues kanë dërguar fletëvotime nga 2 herë, 1.551 zarfe janë dërguar nga votues të pa identifikuar apo votues grupor, dhe në 467 zarfe janë dërguar nga votues të cilët kanë bashkangjitur dokumente jo valide për identifikim. Pra, këto janë se i përket trejave dhe përgëresit të punës të në qendrën e numërimit dhe të rezultateve. Sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do thotë numri votimeve që deri më tani rinumërohen me vendim të KQZ-s janë 594 me vendim të ditës së djeshme dhe 12 të tjera të javës së kaluar. Po presim që në rënd, nëse do të kemi edhe ndonjë vend votim tjetër që do të bashkangjitet grupit të këtyre 506 vend votimeve, pra që do të rinumërohet.
kaq sa i përket do thotë KÇZ sa i përket procesit të rinumërimi, por si që dini, pas shpalljes së rezultateve përfundimtare dhe që sipas gjitha gjasa do të bëhet në fillim të javës së ardhshme, atëherë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve lejon kohën apo është koha për subjektet politike dhe kandidatët që të paraqesin ankesat e tyre në PZP dhe eventualisht edhe në Gjykatë Supreme. Si që dini, këto dy institucione mund të marrin vendime për rinumërim të vendvotimeve të tjera, sepse ka ndodhur që në proceset të kaluara zgjedhore, PZP dhe Gjykata Supreme, kur kanë marrë dhe të vendime për të rinumëruar vendvotimet të caktuara. Pra, presim procesin se si do zhvillohet tutje dhe pastaj natyrisht që të dhënat do të bëhen të ditura. E në këto momente, politikani serb i Kosovës Nenad Rašić po mban një konferencë për medje. Lidhemi tani drejt për drejt me këtë konferencë. Ne do të rikthehemi pas pak me këtë konferencë për shkak të disa problemeve teknike që i kemi. Ndërkohë njohës të procesit të zgjedhjeve kanë kërkuar nga Prokuroria e Shtetit që të nisë hetimet për pretendimet e disa partive politike dhe OJQ-ve lidhur me manipulimin e votave të komuniteteve jo serbe në Kosovë. Si pas tyre, nëse këto pretendime dalin të vërteta, atëherë do të duhej të anulloheshin zgjedhjet në këto vendvotime, ose të kërkohet përsëritja e votimit në komunat për të cilat pretendohet për manipulime. Ka pasur themelime të disa partive politike nga radhët e komiteteve jo shumicë në Kosovë, jo shqiptarë dhe jo serbe, dhe kjo është bërë kryesisht me iniciativë të listës serbe, por edhe të partive politike shqiptare të cilat e kanë nxitë themelimin e këtyre partive, për t'i kontroluar ulësit e tyre mandej në Kuban. Dhe nëse të njëjtat provonat, atër dhe duhet që ose të anullohen në zgjedhjet në këto vendvotime, ose në këto qendra ku shihet që ka pasur manipulim, ose që të kërkohet përsëritja e votimit në këto komuna në mënyrë që vullneti shtetarëve të jetë i padeformuar. Në Komitetin për punë të jashtme të Parlamentit Evropian, sot do të votohet raporti për Kosovë, në të cilin tema qëndrore do të jenë vizat dhe dialogu Kosovë-Serbi. Në një postim në Twitter, Europarlamentari Austriak Lukas Mandl ka thënë se në raport janë përfshirë mesazhe të forta për liberalizimin e vizave, njohjen e dialogut Kosovë-Serbi dhe perspektivat për të rinjtë në digitalizimin dhe fushat të tjera. Çështja e liberalizimit të vizave është ndër kërkesat e vazhdueshme të institucioneve të Kosovës, kërshi Bashkimit Evropian. Kosova është vendi fundit në rajon që nuk e gëzon të drejtën e lëvizjes pa viza në BE. Antari i kryesisë LDK-s Besian Mustafa përmes një letre të hapur ka kërkuar që të thyhet heshtja brenda LDK-s dhe të nisë debati dhe analizat për problemet e brendshme. Si pas ti, kjo heshtje brenda LDK-s është për t'i ruajtur pozicionet dhe për të mos i acaruar raportet me asnjë kandidat të mundshëm që mund të pasoj Mustafën në krye të partisë. Mustafa, ndër të tjera, shkruan se më 14 shkurt LDK pagoj të gjitha faturat e mbledhura nga janari 2006-ës. Si pas ti janë faturat e injorimit të antarve votuesve dhe simpatizantve të LDK-s.
Edicionin e vazhdojmë me të rejat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, pra gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK dhe laboratorët private me metodën RT-PCR, janë testuar gjithsej 2843 mostra të marra nga SHSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cilve rezultojnë 368 raste pozitive. Brenda 24 orëve janë raportuar 4 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Rastet e vdekjes janë nga komunat Prishtinë 2 raste, Prizren 1 rast dhe Shtime 1 rast. Numri total i rasteve pozitive është 67.008 raste nga 291.847 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2 dhe 1.579 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 241 pacient, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 58.600 raste, kurse numri rasteve aktive është 6.829. Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka bërë sot thirrje për vazhdimin e respektimit të masave kundër pandemisë COVID-19 në mënyrë që mësimi të vazhdojë të zhvillohet sipas skenarit A, me prezencë në shkollë. Në një komunikat për medie, Ministria e Arsimit bën thirrje të mësimdhënësit, nxënësit, prindërit dhe menaxhmentit shkollave që të kenë kujdes të vazhdueshëm në respektimin e distancës, higjienës dhe bartjes së maskës. 4 shtatzëna me COVID-19 po marrin trajtim në klinikën ginekologjike. Gjendja tyre shëndetësore është e qëndrueshme, bën të ditur drejtori i klinikës Jakup Ismaili, cili i tha se deri më tani janë trajtuar gjithsej 21 shtatzëna. Sipas ginekologut Ismaili, institucionet kanë liruar para kohë masat anti-COVID dhe kjo po reflekton në rritje të shifrave. Rritje në numërin të përgjithshëm të infektuar me COVID, aja reflektohet të shtatë zonat. Kështu që ne në 2-3 javët e fundit kemi pasur vetëm ka një pacient të hospitalizuar, mirë po me rritjen e numrit po shihet që nuk janë respektuar masat as sa duhet, fushata elektorale, edhe mos respektimi masa, mos marrja distancës, hapja të gjitha, unë mendoj që është bon e parakoshme një lirim i tillë dhe kjo po na reflektohet edhe me numrin e shtuar të pacientët të infektuar me COVID. Ne kemi dikun 20 shtretër dhe jemi të përgatitur për të pranuar pacientët dhe për të i përfunduar që linjë. Kandidati për kryeministër Albin Kurti ka kërkuar nga bordi AKP-s që të mos hap val të reja të privatizimit pasi janë në kundërshtim me vendimet në fuqi. Kurti në një postim në Facebook ka thënë se bordi AKP-s krejtësisht paligjshëm po synon keq përdorimin e vakumit institucional, duke tentuar të filloj val të reja të likuidimit në kundërshtim me vendimet e qeverisë. Thirrjet e bordit në gjoja pavarësinë e institucionit dhe në nevojën që pas ka vendi për privatizim më të shpejt, në mënyrë që të gjenerohet të hyra shtesë për buxhetin e shtetit, janë konfirmim i mëtej i brengës son për keq përdorim në këtë institucion. E shoh shumë të rëndësishme që publikisht i drejtohem bordit të AKP-s me kërkesë që të mos sfidoj mekanizmat institucional dhe të mos provoj të hap val të reja të privatizimit apo likuidimit në kundërshtim me vendimet që janë në fuqi, ka shkruar mes tjerash Kurti. E guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës, Femi Mehmeti, thot se qeveria e ardhshme duhet të ketë fokus zhvillimin ekonomik, ndërsa vlerësoj se nëse vaksinimi kryet si pas planit, atë rritja ekonomike në fund të vitit do të jetë 4%. Lidhur me remitencat nga diaspora, Mehmeti tha se në vitin 2020 ka një rënje prej rreth 52.9% krahasuar me vitin 2019, kryesisht nga mosardhja e bashkëadhetarve në vendin tonë për shkak të pandemisë. Qeveria ardhshme fokus duhet ta ketë ekonominë, me qëllim që kemi nevojë për një rritje më të madhe ekonomike, një rritje të qëndrueshme ekonomike, që përpas që i adreson sfidat që i përmenda më herët që janë përsëritur ndër vite, që është deficiti i lartë tregtar dhe papunësia, do të bëjmë edhe sanimin e dëmeve që janë shkaktuar nga pandemia. Do shpresoj lajmi mirë që u zbulua vaksinat, janë zbuluar dhe kanë filluar të
vaksinohet në numër i konsiderueshëm me popullsinë në nivel global dhe pritet janë që të kemi sa më shpejt përfundim të pandemisë, hapje të ekonomisë dhe nëse veç kjo ndodh në 6 muajin e parë deri në qershor, ne do të kemi një rritje ekonomike në fund të 2021 të 4%. Remitencat kanë vazhduar të kenë rritje të vazhdueshme, kemi një burim edhe përkundër vështirësive ekonomike që janë ballafaqur gjitha vendet në nivel global, prapë kanë vazhduar rritjen e qëndrueshme dhe të vazhdueshme për në Kosovë dhe kanë arritë në 977 milion euro apo me një rritje vjetore prej 14.8%. Raport me vitin parafrohet 2019. Raport me vitin 2019. Administrata tatimore e Kosovës në muajin janar ka tejkaluar pritshmërinë duke inkasuar 64 milion euro ose 4 milion më shumë se sa ishte planifikuar. Kështu bëjnë të ditur zyrtarë të këtij institucioni të cilët konsiderojnë se nëse vazhdohet me këtë trend, atëherë mund të tejkalohet plani i të hyrave. Rrjedhur dikun 4 milion euro më shumë se sa planifikimet të cilat janë bërë për këtë muaj, ndërsa në total kemi inkasuar 64 milion euro. Do të thotë ky trend ose kjo shifër ka qenë e prishme, mirë po, do të thotë ne kemi të kaluar për 4 milion euro. Ne konsiderojmë që nëse e curia e të hyrave dhe performanca për të cilin po flasim, do të vazhdoj në këtë mënyrë, atëherë konsiderojmë se edhe për muajt në vazhdim mund të kemi të kalim të planifikimeve. Ushtruesi i detyrës krye inspektorit të punën Sagi Milaku ka thënë se kanë shqiptuar rreth 100 gjoba ndaj kompanive për mos respektim të drejtave të punëtorve në vendin e punës në muajt e parë të këtij viti. Sipas Milakut, sektori ndërtimtarisë mbetet një nga vendet e punës me rrezikun më të lartë, ku është shënuar numri i madh i aksidenteve. Sektori për momentin më i rrezikshëm në vendet e punës është prezentu sektori ndërtimit. Dhe këtu kemi numrin më të madh të aksidenteve. Kryesisht kemi aksidente si pasojë rënies nga lartësia. Pjesa dërmuese e këtyre janë mosmarrjeve e masave të sigurisë në punë që mos merr hapi lartësi. Ose kanë paramendje, ose shosin, ose binë në një vrim të hapur për qëllime vendosës ashensorëve ose shkollë të paratoja pa mbrojtje gjatë ndërtimit sipër, kështu më radhë.